Përshëndetje miqtë të Pop Culture. Sot do të jemi me Eritanin për të folur një çik për preferencat muzikore, secili nga ne ka preferenca muzikore, të cilat shpeshherë kanë kuptim, shpeshherë janë thjesht preference sepse të pëlqen grupi ose ajo këngë, por më të bukurat për mendimin tim edhe më pikante mbeten ato që kanë edhe një lloj kuptimi të historisë jetës tënde edhe pikërisht për këtë gjë dua t'i urrëfehem sot në kuptimin e mirë të fjalës si miq që jemi nëpërmjet këtij emisioni dhe transmetimi kaq të bukur. Kënga ime e parë që ka pasur vërtet përveç pëlqimit si këngë shumë e bukur, por edhe një lloj kuptimi ka qenë Another Brick in the Wall, Pink Floyd, dhe ja shpjegoj pse. We don't need no education. Sigurisht atëherë jo vetëm mua, po besoj shumë shqiptari ka goditur pikërisht kënga Another Brick in the Wall, jo vetëm për bukurinë e saj, si këngë, për ritmin, për edhe për grintën që ajo ka. Por edhe sepse atëherë në Shqipëri, sado që ne ishim të vegjël ende të rinj, nuk kuptonim shumë gjëra, prapë ishte kjo fryma e rebelizmit, të cilën kjo këngë e ka brenda saj. Domethënë kundër një tull, kundër një muri, kundër një sistemi i cili ne atëherë edhe pse ishim të rinj, ishim të vegjël, adoleshent, prapë ndihenim që na merrte frymën dhe në një lloj mënyre kjo këngë na dha Breaking the Wall, ka mbetur edhe sot tek kësaj dite e tillë. Pastaj kënga e dytë ka qenë Angel e Rolling Stones. Ja ta shkruaj. Fali. Pse, Angel është një balladë mrekullueshme. Dhe se se të gjithë e njihni. Edhe ishte periuda kur kam qenë po themi 14-15 vjeç dhe kur fillojnë ato dashuritë e para platonike dhe sigurisht unë fillova të dashurohesha platonikisht me një vajzë e cila më ka mbetur mend edhe sot e kësaj dite, sigurisht në atë kohë regjimi ishte e pamundur që i riu dhe e reja aq më tepër adoleshent të dashuronin lirisht dhe këtë lloj dashurish mbetsnin vetëm në mendjen dhe në shpirtin e adoleshentëve. Ja nuk besoj të do të kenë qenë shumë të pakta ato raste ku këto lloj dashurisë platonike pastaj realizoheshin me të vërtetë. Kënga e tretë pastaj ka qenë Bella d'estate, Mango. Edhe kjo këngë ishte refreni dhe më ka mbetur në mendje, jo vetëm sepse është këngë shumë e bukur, një mrekulli Bella d'estate, Mangos, por edhe ajo vajzë kishte një lloj, kishte diçka prej kristali vetvete, edhe më ka mbetur kjo Bella d'estate. Nuk e kam parë më kurrë atë vajzë asnjëherë, edhe më ka mbetur kjo këngë sepse shënon pikërisht një moment shumë interesant të jetës time personale. Kurse kënga që vjen më pas pasaj pa diskutim është Wind of Change dhe kjo ka një kuptim historik personal, po besoj edhe për Shqipërinë. Ishte koha kur muri po binte. Ishte
ishte e dëgjonte, nuk besoj vetëm Shqipëria, në Shqipëri ishte kënga e Shqipërisë, domethënë. Dëgjoi, transmetoi dhe dëgjoi pafund, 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 pafund. Por besoj ishte një çik kënga e gjithë le të themi që vendeve të kampit socialist që e dëshironin me shumë vrumë dhe shumë zjarr këtë erë ndryshimesh. Dhe prandaj ajo këngë u bë le të themi himni i atëhershëm. The wind of change blows straight into the face of time. Dhe një tjetër është Rage Against the Machine, Killing in the Name of. Okej, besoj se shumë prej nesh e mbajnë mend vitin e tmerrshëm 97. Edhe në atë kohë kjo këngë ishte hit. Edhe jo se unë kam në një qeft ma të vrasë në një asë në emër të asë kujtë, por në një lojë mënyre të gjithë kishim një revolt të fort brënda për brënda. Personalisht kështë një revolt shumë të fort dhe një inat dhe një mlef, pëse jo edhe me popullin tim, në atë vitet të mërshëm në të shtatë, ku gjithë Shqipëria unë gërtho sa që kejtë, sa që nuk unë mori vesh dhe vetë Shqiptari se qëfarë bëri. Unë ju shpjegova diçka nga e brendshmja ime përsa i përket muzikës, fare pak ato e shpjegova ato që kanë të bëjnë me momente dhe të jetës time, por muzika është e mrekullueshme. Prandaj dashurojeni muzikën, dëgjojeni, pëlqejeni të gjitha rrymat muzikore, ajo që është e mirë mbetet, lë shenjë, madje u pasur. Faleminderit miq të Pop Culture. Mirupafshim nga Uneri Tanliçi.